Ky emision mundësohet nga Në zonë. Mirëmbrëma dhe përshëndetje miqtë e mi të dashur të Në Zonë, po ritakohemi kështu edhe këtë të premte me mua Albinën, ku përgjatë këtyre minutave do të mundohemi me ju informu, po pse jo edhe me ju argëtu me materiale që kanë të bëjnë me botën e artit, kulturës dhe showbizit. Faleminderit shumë Felicia Fashion dhe Blerina Krasniqi që për këtë herë është përkujdes për veshjen dhe dukjen time. Një falenderim ju shkon edhe atyre përkrahësve dhe mbështetësve të Në Zonë, që pa ta sigurisht që rrugëtimi jonë nuk do të ishte i mundur. Faleminderit shumë Ngizi Restaurant, Villa Astra dhe partneri jonë më i ri Laja Suites. E në vazhdim është një personalitet që i ka mungu shumë ekranit, e rikthimin ka vendos me e bo në Në Zonë. Është mësuar gjithmonë të ketë punë vetëm me politikë, por kryetari i Komunës së Prizrenit do sfidohet me disa pyetje interesante. Në vazhdim zotri Totaj na ka hap derën e tij në ambientin e punës. Në zemër të Kosovës, aty ku qetësia e natyrës takohet me finesën moderne. Çdo detaj është menduar me kujdes. Mirë se vini në Villa Te Astra, të cilat gjenden në Shtrazë të Kaçanikut. Imagjino të zgjohesh çdo mëngjes mes qetësisë dhe elegancës. Villa Te Astra në Shtrazë ofrojnë hapësirë dritë dhe rahati pa kompromis. Me pak fjalë, këtu fillon jeta që keni ëndërruar. Pushime të paharruara ju presin këtu. Rezervoni tani Te Astra e shijoni luksin që meritoni. Pronarit Ojë Bytyqi që realisht bën punë shumë të madhe, po ka dëshirë me qëndru jashtë. Shumë shumë për pjesëmarrjen juaj sot këtu. Shikues të nderuar të Në Zonë, po rikthehemi përsëri këtu në kanalin zyrtar në YouTube, ku kam nderin dhe kënaqësinë me qenë në një qytet ku njihet për traditën edhe zanafillën e një politike të mirëfilltë. Sigurisht që kur përmendet Prizreni na bie ndërmend Shadërvani me ujin e tij, po na bie ndërmend edhe një kryetar që ka bo shumë për këtë komunë e jo rastësisht gjendemi në zyrën e tij sonte. Bëhet fjalë për zotri Shaqir Totaj. Faleminderit, është kënaqësi që na ke prit në ambientin tënd të punës. Po mirë se erdhët në Prizren, mirë se erdhët në qytetin e lidhjes Prizrenit, që kjo është identifikimi ma i mirë që ne e preferojmë me e përmend, po natyrisht përveç kësaj ka edhe shumë elemente tjera, disa nga të cilat ju veç i cekët. Do i diskutojmë, besoj që do kemi kohën e mjaftueshme, po njëherë më trego ku jemi me energjinë e punës, qysh po nis një ditë e juja me angazhimet shumta. Energjia në politikë është një burim i pashtershëm, apo të paktën duhet të jetë. Edhe ata persona të cilët nuk kanë energji apo nuk kanë burime alternative të energjisë, është mirë mos me ja nis politikës hiç, sepse rrugëtimi është tepër i gjatë, objektivat janë shumë të mëdha edhe pa një burim konstant të energjisë, kisha me thonë burim të mbrendshëm, motivacion të mbrendshëm, është shumë e vështirë me vazhdu për me tentu me arrit objektivat të cilat janë mjaft serioze. A mendoni, zotri kryetar, që keni arrit objektivin që e keni synu, apo thjesht si çdo shqiptar e mira s'ka fund? Po shiko, suksesi nuk është një destinacion, suksesi është një proces, një rrugëtim. Edhe në qoftë se themi se unë jam bo kryetar i Prizrenit edhe kom arrit objektivin tim, ajo mund thuhet se është e saktë, mirëpo ajo është veç një hymje në profesion, edhe është veç një hymje me një proces të gjatë, i cili proces nuk ka të ndalun, nuk ka skaj. Kur e kemi fitu zgjedhjet e para në 2021 ka qenë një arritun, mirëpo pastaj performanca gjatë 4 viteve të kalume, po ashtu ka qenë një pjesë e atij procesi që e ka rikonfirmu se suksesi është një rrugëtim i gjatë, pastaj ka ardhë fitorja e dytë para pak kohe, mirëpo edhe kjo nuk është përfundim, sepse tash kemi punë në mandatin e dytë, kështu që suksesi është një proces, është një rrugëtim, e nuk është veç një destinacion, gjithmonë objektivat rriten, zmadhohen, edhe sa ma shumë të ki sukses, aq ma shumë shtohen apetitet, aq ma shumë motivohesh, edhe aq ma shumë shtohet edhe potenciali edhe kapaciteti për me arrit edhe suksese të tjera. Si e gjete Prizrenin edhe si e le pak para zgjedhjeve të fundit? Para 2021 dhe 2025. Po, si e kom gjetë, është një pyetje me vend, si e kom lanë, mendoj që nuk është pyetje e qëllume, sepse nuk e kom lanë asnjëherë. Okay. Me qenë se akoma jam në pushtet. Ke pas besimin e plotë që do jesh përsëri? Po, kam pas besimin e plotë, si e kam gjetë Prizrenin, Prizrenin e kam gjetë me një gjendje jo të mirë, tash nuk po du me fajsu askend, sepse qëllimi nuk është me lyp fajtore, po qëllimi është me konstatu një gjendje e cila ka qenë faktike në atë moment, edhe nga ajo pikë fillestare, ne kemi nisë pastaj mandatin tonë, me një vit na u ka dashtë me kuptu mënyrën se qysh funksionon komuna, se është një sistem mjaft i komplikun, e pastaj tek në vitin e dytë edhe në vitin e tretë të qeverisjes e kemi pas një performancë e cila është dallu me rezultate, me projekte të realizume, kurse viti i fundit ka qenë sidomos pjesa e dytë nuk ka pas shumë të bëjë me performancën, ma shumë ka pas të bëjë me pregaditjen për zgjedhje, edhe për një proces të pregaditor edhe për një proces të pregaditjes, kisha me thonë, për fushatën elektorale, po ajo që e kemi gjetë nuk ka qenë shumë e mirë. A janë realizu të gjitha ato premtime që i keni dhënë në fushatë? Ose ndoshta jo për të folë keq për dikën ose të mbajmë anë, sepse gazetaria njihet si një ndër profesionet që mundohemi me transmetu atë që është tek publiku. Por, tri gjëra kryesore që ju keni dhënë fokus dhe ato i keni pas në fushatë. Ka pas një mungesë të një energjie të leadershipit për me i shty punë përpara, sepse mënyra se qysh ka funksionu kryetari i mëparshëm nuk ka pas shumë të bëjë me një leadership individual, por ka pas të bëjë ma tepër me një varshmëni nga lideri suprem i partisë, e kurse partia Vetëvendosje e dim qysh funksionon, është një centralizëm, një diktaturë e mbrendshme. Mirëpo, mandati ynë ka fillu me një energji, ka fillu me një vizion, ka fillu me një gatishmëni dhe me një vullnet, edhe natyrisht shumë projekte janë realizu, projekti i madh që kemi realizu i pari ka qenë hapja e rrugës tranzitit, tranziti i ri, Debllokimi faktikisht i asaj rruge, largimi i një shtëpie që ka qenë aty piku 15 vite, pastaj kemi pas projekte të tjera, rindërtimi apo rikonstruktimi i sheshit Shadërvanit, rregullimi i trotuareve, shtimi i gjelbrimit, rregullimi i rrugëve për qasjen në autostradë ma shpejt edhe ma shkurt, pastaj renovimi i qendrës sportive, renovimi i shtëpisë së kulturës, e shumë e shumë projekte tjera. Qa ju ka mbet pa realizu që tani më se keni marrë në zgjedhjet e fundit përsëri mandatin, gjë që ju përgëzoj, cila ka qenë ditën e parë të punës, pasi u rizgjodhe? Shka ka mbet pa u realizu, në bazë të analizës së institutit GAP, diku 70% janë realizu, mirëpo prej atyne që nuk janë realizu e që janë ma të rëndësishme, janë adresimi i çashtjes parkingjeve nëpër qytet, sepse kemi një rritje të numrit të turistëve kohëve të fundit dhe kjo normalisht që e rithekson çashtjen e mungesës parkingjeve. Kjo është një çashtje që veç kemi fillu me u marrë me ta. Tjetër pikë që kemi mbet pa realizu e që unë besoj shumë që do të realizojmë është teleferiku për kala. Edhe po ashtu një projekt serioz ku kemi pas përmirësime, po nuk ka përfundu është projekti për përmirësim të furnizimit me ujë të pijes. Edhe këto tri projekte janë faktikisht ato pika të rëndësishme të programit që ne kemi premtu për mandatin e parë, mirëpo s'kemi mujtë me realizu për një arsye të thjeshtë s'kemi pas buxhet ma tepër. Edhe qeveria qendrore diku përmes përmbaruesit na i ka marrë një 25 milion euro për një mandat, e 25 milion euro për një komunë si Prizreni nuk janë pak, sikur t'i kishim pas ato mjete, kishim realizu ma tepër, po gjithsesi në këtë mandat ato projekte do t'i realizoj, po përveç asaj... A është nda ai buxhet? Buxhetin për vitin 2026 nuk e kemi miratu akoma, sepse po presim të konstituohet asambleja e re. Kushtetuta kërkon që të shpërndahet Kuvendi dhe vendi të shkojë në zgjedhje. Dje është bo e ditur data e zgjedhjeve, do të jetë 28 dhjetor. Është afru, është afër. A keni kohë me u bo gati ose cilat janë ato pregaditjet prej momentit që e kuptuam datën? Pa me thonë drejtën... A hala s'ke pas ndoshta kohë m'u ulë dhe me mendu? Sot, tash, në ora 6 të kam një takim me kryesinë e degës edhe me shtabin, faktikisht na veç jemi të pregaditun sepse qajo energji, qaj kontinuitet prej zgjedhjeve lokale, do të vazhdon edhe në zgjedhje nacionale, Ka mujtë me qenë një javë ma herët, kish me qenë ma mirë, sepse unë e mendoj që tri ditë para vitit t'ri, me majtë zgjedhje, nuk është bash e rekomandushme dhe bash e preferushme, mirëpo sido qoftë presidenti ashtu e ka vendosë, edhe tash nuk ja vlen me komentu shumë, po ja vlen m'u pregadit, e mirëpresim diasporën, sepse konsiderojmë se diaspora do të din me votu drejt edhe mirë, përndryshe unë jam shumë optimist se Në përgjithësi, këto partitë shtetndërtuese dhe shtetformuese, në mesin e cilave bën pjesë edhe PDK-ja, do të dalim ma mirë se herën e kalume, edhe unë pres që të ketë një vazhdim të ramjes së Vetëvendosjes, sepse në 5 vitet e fundit nuk kanë tregu as minimumin e performancës, nuk e kanë përmbush as një premtim, edhe kishte me qenë plotësisht e logjikshme që të kemi një ramje të matutjeshme të tyne edhe unë Çka mendoni, zotri Totaj, që ka Partia Demokratike e Kosovës, që kundërshtarëve i mungon? Cilat janë ndoshta ato pikat e forta që është hala lider në Pa shikoni, unë nuk e preferoj me komentu shumë partitë tjera, po preferoj Edhe në fushatë për zgjedhje lokale, ma shumë jam fokusu te përparësitë e mia, sesa te mungesat e kandidatëve tjerë. Unë e konsideroj që... Po meqenëse po e përmend që nuk kanë arrit me realizu, atëherë po besoj po. që e sheh pikën e fortë dhe të dobët për me ditë pastaj ku me godit në thonjza. Po, unë e konsideroj kështu, Partia Demokratike e Kosovës e ka një potencial, e ka një energji. Ma s'pari është një parti e cila ka dhonë një kontribut serioz në krijimin e këtij shteti, edhe pastaj në ndërtimin e institucioneve, në krijimin e raporteve të mira me bashkësinë ndërkombëtare, edhe këtë strukturë institucionale, këto institucione, këtë qeveri, këto ministri, këto agjencione, Partia Demokratike është parti e cila e ka dhonë vulë. Jo, nuk është e vetmja, ka edhe parti tjera, mirëpo definitivisht është Partia Demokratike ajo që ka atë farë vulën e originalitetit, e cila e ka dhonë një energji shtesë për me shty këtë proces përpara, derisa, masi veç po fillojmë mi krahasu, derisa Lëvizja Vetëvendosje na e dim që një kohë gjatë nuk e ka njoft as himnin, as flamurin, as nuk e ka njoft shtetësinë, as nuk e ka njoft institucionet, prandaj kemi të bëjmë me një qasje mohuse ndaj këtij shteti, të cilin pretendojnë se e kanë pronë vetën edhe të cilin e, e kanë udhëheq me një mënyrë jashtëzakonisht dobt në këto 5 vite të fundit, edhe pse i kanë pas mbi 51% të votave, domethonë nuk kanë pas pengesë në aspektin e votimit, mirëpo performanca e tyne është shumë shumë larg premtimeve që i kanë dhonë, edhe pothuajse asnjë premtim serioz nuk kanë arrit me mbajt. E unë e konsideroj që PDK-ja ka edhe staf, ka edhe resurse humane, ka traditë në krijimin dhe ndërtimin e shtetit, edhe ka një vizion qartë se ka duhet me lëviz. Me një farë mënyre kemi studiu të kalumen tonë dhe kemi pa që ka pas nevojë për një reflektim. Zotri kryetar, më intereson me ditë pjesën që na përket të gjithëve dhe është një pjesë shumë e ndjeshme, ka të bëjë me rininë. Sa ju jepet përparësi të rinjëve në Prizren po flasim? E përmendëm më parë pjesën që ju mundu me qenë objektiv në realizimin e qëllimeve të mia. Sa mundohesh me qenë afër qytetarëve kur ata kanë nevojë, po flasim për organizime të ndryshme, është njoft Prizreni si për DokuFest, është njoft si, sikur për festivale të ndryshme. Hajde të bëhemi bashkë dhe ta kemi ndoshta një festival që organizon një kryetar si jo për shembull. Kur do të bojmë diçka pak më entertainment, jo me u lodh gjithmonë në këtë pjesën e shtrimit të rrugëve, semaforat, parkingu. Pse mos me e thirrë na krejt Shqipërinë me ardhë me bo një Sunny Hill në Prizren, për shembull. Po na veç e kemi bo ato, po nuk e di ju a keni informacione, apo jo përndryshe unë e presim. Festivali rock edhe blues. Organizohen, po e kam fjalën një festival si për shembull Kënga Magjike që organizohet në Shqipëri. Pse nuk po e organizojmë edhe na në Prizren një festival të tillë të muzikës? Tema është shumë e mirë edhe plotësisht pajtohna sepse kjo është faktikisht një pjesë integrale e këtij konceptit tem edhe të karakterit dhe personalitetit tem, sepse unë kam dy hobi të jashtëzakonshme, ato janë rock muzika edhe basketbolli. Edhe po i numëroj disa festivale të Prizrenit. Ti e përmende Dokufestin, i cili është festivali nashta ma i popullarizu, por nuk është ma i vjetri, ka edhe ma të vjetër se Dokufesti. Përveç Dokufestit, me siguri keni ndëgju për shoqërinë kulturore artistike Agimi. Keni ndëgju për festivalin Zambaku i Prizrenit, që është një festival i kongës së vjetër qytetare, po ashtu e dini për festivalin tradicional të muzikës folkloristike Hasi Jehon, Pastaj kemi festivalin Gom Fest, ku është festivali i muzikës moderne ma tepër. Pastaj prej momentit që unë kam marrë në pushtet, janë themelu dy festivale të reja. Njani prej tyre është festivali rock edhe blues muzikës, që unë e kam pasion rock muzikën. E tjetri është festivali ndërkombëtar i teatrove me skena të hapura. Edhe ky festival është themelu në kohën kur unë e kam marrë pushtetin bashkë me kolegët e mi. Edhe këto festivale ne i kemi përkrah përmes subvencionimit, edhe ua kemi mundësu atynve që të ngrisin nivelin artistik dhe kualitativ, edhe për shembull festivali Zambaku i Prizrenit ka pas një nivel kogja të naltë artistik, sepse një maestro si Shpëtim Saraçi e kemi pas drejtor artistik, edhe kjo ka rezultu me interesim ma të madh edhe të këngëtarëve edhe të kompozitorëve për me pru kongë ma të mira. Kurse në Rock Festival kemi pas bende që kanë ardhur nga Amerika, kanë ardhur nga Luksemburgi, kanë ardhur nga Finlanda, kanë ardhur nga Maqedonia, nga Shqipënia. Edhe sivjet, po mendoj jo sivjet, por në festivalin e ardhshëm, që i bjen faktikisht vitin e ardhshëm, veç po negociojmë, do të kemi bende nga Amerika, edhe do të kemi bende kështu të njoftuna, të mira. Prandaj plotësisht po pajtohna me këtë vizion edhe aty normal që është i kyçur një grup i të rinjve, të cilët janë entuziast, të cilët kanë energji, të cilët dojnë me kontribu, edhe për ata është një jetësim i një andre me pa një skenë të madhe, mega në Prizren, edhe me ndëgju ato bende të cilët i kanë pa veç televizion përpara. Ne do të vazhdojmë me kësi organizime, Në plan është që vitin e ardhshëm, diku në fund të tetorit, fillim nëntorit, me fillu për herë të parë Jazz Festivali i Prizrenit, dy mbrëmje me ka dy ose tri bende, për me mujtë me kompletu këtë skenën kulturore të qytetit të Prizrenit edhe me një festival të ri, edhe natyrisht kushdo që ka ide të reja për diçka inovative, për diçka kreative, ne jemi të hapur me bisedu për ato gjana, po ideja apo dëshira ime ka qenë që rock muzikën t'ja ofrojmë gjeneratës re, që ata të shohin çfarë vlera ka ajo muzikë, edhe pastaj unë jam shumë i sigurt që ata që dinë çka është arti, çka është muzika mirë, çka është rock kultura, nuk kanë me mujtë me rezistu shumë, edhe do të kyqen, do të bashkangjiten, edhe kjo plotësisht po argumentohet sepse çdo vit kemi numrin ma të madh të vizitorëve dhe të mysafirëve. Na deri tash folëm për pjesën e planeve vetëm në politikë, po po mungon pjesa e personales. A po gjen kohë me u përkushtu në jetën private? Më herët më thatë jashtë kamerës që shkova me vizitu vajzën. Po. Qysh janë ndoshta reagimet e tyre kur mungon në datat e rëndësishme? Po. A të mirëkuptojnë? Flutra, bashkëshortja më ka thonë, mo nuk du me votu për ty, tha se prej se u bone kryetar, hupe. Mirë po, ja kom mbush mendën ka votu për mu prapë. e, është e vërtet që merr kohë shumë, edhe kanjëherë ndodhë që mos me qenë prezent në momente të rëndësishme kur për shembull ose Elena ose Adonisi ose bashkëshortja e ka ditëlindjen ose nana e cila e ka 96 vjet. Mirë po marrja me politikë ka një kosto, ka një çmim, edhe gjithsesi kanjëherë mungesa vrehet. Mirë po megjithatë. Po dhe ki parasysh faktin se puna është një punë e cila po kontribon për ngritjen e kvalitetit të jetës në nivel të Prizrenit, simas shumicës njerëzve, atëherë satisfakcioni është shumë i madh sepse një person i cili me punën e vet arrin me përmirësu kvalitetin e jetës me një qytet si Prizreni, unë e mendoj që është problemi më i madh që mund me marrë. Edhe shumë shpesh rrugës me qytetarë, unë shkoj në punë me biçikletë, jo kur bjen shi, kur është koha mirë. Edhe shumë shpesh nalna me qytetarë rrugës, bojnë pyetje, ju kthej përgjigje, kanjëherë ju përgjen, ju pëlqen përgjigja, kanjëherë s'ju pëlqen, mirëpo komunikimi është shumë spontan. Jemi mësu na me ju pa më të paprekshëm. Kështu që sa ka rëndësi kjo që m'ja zgjat dorën një qytetarit edhe m'ja dëgju një hall deri në fund edhe mos me i premtu pa qenë i sigur që realizon. Po unë mendoj që kjo koha e politikanëve apo kryetarëve të komunave të paprekshëm ka kalu, sepse kryetari i komunës është një në mesin e të barabartëve, edhe ashtu duhet me ni veten, edhe ashtu duhet mu sjell, edhe me komuniku me njerëz pa protokoll, pa komplekse, pa paragjykime. Përgjigjet kur t'ju jap, kur janë pozitive ju pëlqejnë. Kur s'janë pozitive nuk ju pëlqejnë, mirëpo i pranojnë. Sepse kur t'ja shpjegon dikuj me argumente që një punë nuk ka mundësi mu kry për këtë arsye, e pranojnë, nuk bojnë problem. Mirëpo normal që kur ka mundësi me kry punë dikuj, ndjenja është ma e mirë, po është shumë e rëndësishme se është edhe një satisfakcion edhe për mu kur dikuj ka mundësi me ja plotësu një motiv, me ja kry një punë, me ja lehtësu një situatë apo një rast. Cili ka qenë një koment që akoma e mban mend dhe thu shumë mirë që jam në këtë pozitë që ka mundësi me e plotësu. Një koment që po të bjen mend. Po ka pas raste që për shembull vitin e kaluar kemi pas një situatë kështu pak ma jo të këndshme kanë eksplodu disa petarde. Edhe ato kanë shkaktu dame këtu me një lagje që nuk është shumë afër, shumë larg komunës. Edhe ne kemi dalë aty në vendngjarje se kemi pa çka ka ndodhë. Edhe pastaj aq sa kemi pas mundësi, kemi kontribu me jau kompenzu damet atyne personave, për pjesën tjetër kemi bërë një raport dhe kemi dërgu nëpër ministri, edhe kur e sheh që njerëzit kanë pësu dam, edhe e sheh që po ki mundësi me ju nimu, është një ndjenjë e mirë. Në anën tjetër, nëpër fshatna për shembull ku shkojmë, fshatarëve të cilët kanë pas problem me lëviz, ja ndërton një rrugë, edhe ja plotëson një motiv, nashta me dekada që s'kanë mujtë me plotësu, edhe ata të falemderohen e nin veten mirë, është një satisfakcion, e sheh një farë kënaqësie të punës edhe të marrjes me profesion, po ka kanjëherë edhe momente të kundërta, kur të akuzojnë pa lidhje dhe pa arsye, e ti duhesh mu përmbajt, Për shkak se kryetari i komunës duhet me qenë gjithmonë në nivel të pritjeve edhe nuk ish dasht me reagu në mënyrë të pakontrollume, mirëpo ai kontrollim i reagimeve të harxhon energji, amo gjithsesi duhet me pas kontrollin e reagimeve. Për fund një mesazh për gjeneratat e reja, çka është politika dhe ata cilët studiojnë për këtë drejtim, po kanë dëshirë të bëhen shumë shpejt, edhe mendojnë që është një rrugë e lehtë me u bo. Po, politika... M'i jap tri gjëra të forta që duhet t'i ketë një, mos themi direkt lider, po të paktën një politikan modest. Ma s'pari me theksu që politikën e kanë demonizu pak, këtu në Kosovë. Marrja me politikë është sakrificë. Edhe veç ata që mirren vetë me politikë e dinë çka hjekin, nëpër çfarë sfida kalojnë dhe nëpër çfarë faza kalojnë. Gjeneratat e reja që dojnë me u marrë me politikë, unë i inkurajoj, sepse në qoftë se ata që vlejnë, dhe ata që janë të mirë, nuk mirren me politikë, kanë me kriju teren edhe hapësinë që m'u marrë me politikë ata që ndoshta nuk e meritojnë. Prandaj sa ma shumë djem dhe vajza të reja që kanë potencial, që kanë kvalitet, mirren me politikë, gjasat janë ma të mëdha që na kemi me pas një nivel ma të mirë të politikëbërjes. Çka duhet me pas? Duhet me pas ma s'pari një vizion të qartë, ka po don me lëviz, duhet me pas energji edhe guxim edhe mos m'u frigu nga dështimet. Në qoftë se frigohesh, mos po gaboj, mos po dështoj, mos nashta nuk po kam sukses, atëherë ma mirë është mos me i hi asaj pune. Që duhet vetëbesim, guxim, siguri edhe vizion i qartë ka po don me lëviz, edhe nuk ka kompromis me vlera. Këto janë gjona shumë të rëndësishme. Këto janë pyetje vlerat, orientimi i Kosovës euroatlantik nuk ka kompromis. E kjo duhet duhet të jetë e qartë për secilin. Kryetar, shumë shumë faleminderit për kohën edhe vullnetin në mes të angazhimeve dhe pse është fundjavë, keni angazhime, të falenderojmë shumë edhe të presim edhe në projektet e radhës tashmë që veç i paskeni. Faleminderit edhe juve, edhe ju presim prapë në Prizren, ndoshta naj ditë tjetër kur është koha ma e mirë me dalë edhe në Shëndërvan pak. Patjetër, Edhe me pa çka kemi punu, çka kemi kënaqësi bu. shumë e madhe, sinqerisht. Faleminderit. Shikues të N'Zoom, shkojmë me një shpisë kryesore, do të rikthehemi për intervistën tjetër për natën e sontme.